Megjithse kanë kaluar 25 vite nga rënja regjimit komunist, shumë pak njihet brutaliteti i këtij sistemi politik. Mjaft nga të vërtetat e atyre që vuajtën në kampet e internimit janë ende të panjohura për opinionin publik. Media, si një nga instrumentet kryesor të informimit, nuk e ka luajtur rolin e saj për të transmetuar historitë gjalla të viktimave dhe përgjegjësve të së shkuarës komuniste shqiptare. Për këtë arsye, studiosit e sotëm të medias e shohin të domosdoshëm raportimin objektiv të së kaluarës për të kuptuar fytyrën e vërtetë të totalitarizmit. Studiosja gazetarisë së tranzicionit dhe pedagoge në Universitetin e Tiranës Jonila Godole bën përgjegjës gazetarët dhe veçanërisht mediat e mëdha që nuk i japin hapësirën e duhur raport dhe nuk formsojnë opinionin publik me të vërtetat asaj periudhe historike. E shkuara deri tani ka mbetur në dorë të gazetave ose të mediave që janë më të vogla dhe nuk kanë një tiraj ose një përhapje të madhe në të cilat mund të botohen gjëra për disidentët për të shkuar në ashtu si kurse ka qënë. Ndërsa mediat e mëdha, gazetat e mëdha, televizionet e mëdha dhe më të ndjekura, akoma vazhdojnë, transmitojnë dokumentar pa dhën kontekstin se kur janë bërë xhirimet gjatë sistemit të kaluar, për çfarë ngjarje bëhet fjalë aty, si duhet i kuptoj brez i ri këto gjëra sot, i cili nuk e ka përjetuar atë kohë e kështu me radhë. Gazetarët sot, studio televizive, janë ato të cilat përcaktojnë në fakt agendën se si mendon opinioni publik dhe formësojnë këtë agendë, si duke vendosur në fokus temat të caktuara që atyre u duken të rëndësishme. Në çastin që një temë si trajtimi të shkuarës nuk gjendet në debatet tona dhe nuk gjen hapësirë në studiot po themi televizive. Kjo tregon që kjo është një temë pa preferuar për atë. Unë them që publiku do ishte interesuar për këtë gjë. Përse media nuk ja jep këtë? Profesori i shkollës së gazetarisë dhe medias elektronike në Universitetin e Tennessee të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Peter Gross thekson se gazetarët duhet të gjurmojnë të kaluarën, ndërsa jep edhe përvojën e raportimit të medjave amerikane mbi racizmin. Historians being better equipped. Historianët janë njerëzit e duhur për të studiuar të kaluarën. Gazetarët duhet të gjurmojnë punën e historianëve, veçanërisht në realizimin e dokumentareve. E kaluara shqiptare, ashtu si në rastet e ish-vendeve të tjera komuniste, është një çështje shumë e rëndësishme në ditët e sotme, sepse e kaluara ndikon në të tashmen. Në SBA, ne kemi mbuluar vazhdimisht pjesën e erës të historisë sonë mbi racizmin. Gjithashtu, mediat raportojnë mbi çdo rast të sjelljeve raciste në ditët e sotme. Më pas, historia e tyre shndërrohet në pjesë të kontekstit të vazhdimësisë të cilën mbulojmë ne si gazetarë. Por cilët janë faktorët që kanë çuar në këtë raportim të cunguar nga ana e medias shqiptare ndaj sistemit të kaluar komunist? Mungesa e të folurës me të shkuarën dhe reflektimit të shkuarën në shkollë, mungesa e të folurët mbi të shkuarën në familje, nuk flitet për të shkuarën ose flitet vetëm në familjet në të cilat në parim kanë pasur probleme me sistemin atërshëm. Në varësi të familjeve dhe pozicionit që ata kanë pasur në sistemin e kaluar, kështu është edhe qëndrimi që mbajnë të rinë sot. Vetë gazetarët nuk e njohin të shkuarën, nuk kanë njohuri tamam mbi figurat kyç të asaj kohe dhe mbi vijueshmërinë e tyre ende sot si eminenca gri në shoqërinë shqiptare. Është një çështje konsistente dhe e vazhdueshme që ka nevojë të tregohet, sepse njerëzit që jetuan në periudhën e komunizmit dhe që ishin pjesë në atë regjim jetojnë ende. Kështu që këto histori janë ende gjallë dhe ndikojnë në jetën e përditshme shqiptare në rajon. Për studiosin e diskursit të regjimit totalitar Mark Marku, e kaluara komuniste po riciklohet nga mediat, duke ju transmetuar si ushqim shoqërisë së konsumit. Përmbajtjet e komunizmit riqarkullohen në një kontekst të ri të shoqërisë së konsumit dhe që kanë si qëllim rikthimin e nostalgjisë dhe rilegjitimimin qoftë këtyre përmbajtjeve, qoftë ripërpunimin e opinionit dhe shpjarin e turit, qoftë rilegjitimimin e disa figurave të diktaturës të cilat normalisht të zhvendosura nga një kontekst kriminal dhe të vendosura në një kontekst të rozë shfaqen si parasysh publikut si figura romantike, ndërkohë që në thelb është një operacion. Opinioni publik atë që di për të shkuarën, pjesë më të madhe të asaj që di për të shkuarën e di në fakt përmes mass medias.
por janë po këta gazetar të cilët njësoj si kurse japin njoftime ose informacione për terrorin në të njëjtën ditë, në të njëjtën kohë, në të njëjtën faqe të gazetës, po themi në faqen tjetër, botojnë intervista me me persona të cilat kanë qenë figura të diskutueshme të asaj kohe. Diskursi vazhdon që të jetë në fakt në tonalitetin e vet, një diskurs i frymzuar nga diskursi i të shkuarës. Covering the communist past. Kur raporton mbi të kaluarën komuniste, nuk gjen shumë element pozitiv në këtë periudhë. Gjen vetëm pjesën e errët të saj. Elementet nostalgjik mund t'i gjen vetëm ata që janë nostalgjik për një periudhë, e cila ndoshta ishte një kohë e sigurt për ta, por nuk kishte absolutisht asnjë liri për njerëzit që doin të ndiqnin dëshirat e tyre. Me këtë mënyrë raportimi sipas Markut, mediat po dëmtojnë historinë e vendit. Gazetarët i shikojnë të subjektet e kohës së komunizmit si produkte të cilat mund t'i shihte një lexues i cili është mbi 40 vjeç. Pra është një lexues kryesisht nostalgjik, shtypi shqiptar nuk ka arritur që të bëj ripërtëritjen e gjeneratave të lexuesve. Sot lexues sipas statistikave dhe sipas sondazheve, lexues nga mosha 18 deri në moshën 25 vjeç janë pothuajse të pakët, janë në 1% e lexuesve të shtypit. Nuk mendoj se ky duhet të jetë roli i gazetarëve, pra të bëjë një kompromis të tillë shumë të rëndë historik. Do ishte e tmerrshme që të bëjmë një mistifikim të korave të vjetra. Ato janë përgjegjëse për ditët që vuajmë edhe sot e kësaj dite. Kështu që do t'i ftoja jashtëzakonisht shumë gazetarët që të prodhonin sa më shumë dokumentar, sa më shumë dosier, duke treguar të vërtetën e atyre korave. Për të mistifikuar personazhet, po përkundrazi, për t'i bërë ata përgjegjës dhe për të treguar se cili ka qenë roli i tyre absolutisht negativ në korat në cilat jetojnë. Dhe kjo pa diskutim që do ishte një ushtrim shumë i mirë edhe për brezin e ri. Për këtë arsye edhe profesor Gross kërkon që gazetarët të jenë të kujdesshëm në raportimet e tyre. So it is important that journalists deal with this past, obviously. But one must be careful. Gazetarët duhet të tregojnë të kujdesshëm kur raportojnë sepse kanë të bëjnë me njerëz dhe jo thjesht me periudha të caktuara të historisë. Nëse nuk e trajton me kujdes të kaluarën duke referuar fakteve dhe jo thjesht opinioneve, atëherë ju do të ngrini vetëm akuzat e pavend. Në këtë mënyrë, ju do të analizoni të shkuarën pa kontekstin e duhur, duke anuar më shumë nga opinionet si sa nga faktet. Medias shqiptare i linë një detyrë e re për të sjellë historitë të vuajturve, të dënuarve, të përndjekurve dhe të përgjegjësve të regjimit komunist për të njohur më thellësisht të kaluarën, në mënyrë që ajo të mos përsëritet në të ardhmen.